Për çfarë ju duheshin zëna të themi së fundi? Unë kam bërë këtë detyrën, gabimi im ka qenë. Po çfarë keni hyrë? A keni punuar të vonë? Nuk ka kopjuar as të vonë dhe nuk ka. Po pse keni hyrë me kodin e punonjës që ishte? Nuk ka lidhje kodi punonjës, sa është karta kësaj. Pse nuk keni përdorur kartën tuaj zoti Muça? Dhe pse jashtë orarit zyrtar? Dhe pse jashtë orarit zyrtar? Kush ka kërkoi zoti Muça? Kush ka kërkoi? Kush ka kërkoi?